Në përgjithësi, Superliga Shqiptarë është mbushur me futbolistë nga Maqedonia dhe kryesisht Shqiptarë që janë kyçë, që do të thotë tash ishin Evlan Adili, ju, Jasir Hasani të Partizanit, tash u bashkua dhe Buba, Besir Demiri, Magim Ibrahimin, kemi të Kuksi. Si e parashini këtë, është bërë Liga, Superliga e Shqipërisë më interesante me futbolistë nga Maqedonia? Normalisht është bërë më interesante duke parë sepse nuk po nënshkruaj në Maqedoni, po nënshkruaj në superiorën e Shqipërisë. Do të thotë që kampionati është shumë më para se kampionati i Maqedonisë. Po të them të drejtën edhe me ardhën e Ferhan Hasanit të Partizani, mund të them lirisht sepse u kompletua e gjithë skuadra e Shkendisë në kampionatin e Shqipërisë. Do me thonë të gjithë ish futbolistët e Shkendisë, të cilat disa ishin të vlerësuar, disa nuk ishin të vlerësuar me probleme. Mirë po duhet të jemi sinqerë sepse të gjithë këta futbolistë që ishin pjesë e Shkendisë, tani janë në ekipet e para të kategorisë superiore, që garojnë për shpallën e kampionit dhe kjo nuk është gjë e vogël. Të them të drejtën këtu, Shkendia ka një 11-qe, super 11-qe që mendoj se me këtë 11-qe që garojnë në kampionatin e Shqipërisë, mendoj që dhe të kapë Evropat pa dishën, në qoftë të se dhe të ishin të Shkendia. A ku mendon që është problemi pasi futbolistët të them që më të mirët nga kampionati vendor dhe që janë treguar me kualitetet e larta këtu të ne, po ikin në Superligë? Qëfar është dalimi i Superligës me kampionatin tonë vendor? Ku është taj dalimi pasi si pas jush është tha që e vlerësoni më lartë Superligën e Shqipërisë me kampionatin tonë? O, duke filluar nga infrastruktura, mediumet, kushte që i ka enë, ideat dhe mendimet që i ka enë për të armën e futbolistëve, jo rasi çdo vit 3-4 futbolistë, po tani edhe është mbushur numri të cilët bëjnë transferime në ekipat tjera që nuk bëjnë problem. Këtu është një gjë e mirë, sepse nuk ka problem me nacionalitetin apo ndë një sen tjetër si është në Maqedoni dhe nuk ka shumë probleme politike, të gjithë nuk mirën e politikë. Këtu disi politika është larë nga futboli edhe kjo të regon se ekipi vetëm që mbahet nga bashkia është ekipi Vllaznit që pritet në afat të shkur që të privatizohet dhe të gjithë ekipat të jenë privat. Këtu nuk ndikon politika, nuk ndikon nacionaliteti, këtu mund të luash lirshëm, ta tregosh veten, janë edhe mediumet, edhe fushat janë shumë mandrishe, edhe gjitha sendet janë shumë mandrishe, dhe jo, i rastësisht, ka zgjedhë edhe Ferhan Hasani që të vi të Partizani dhe jo të shkojnë në Maqedoninë.